Ekipet të tjera të specialve dhe të hetuesve janë drejtuar drejt shtëpive të tjera, ku jetojnë të dyshuarit të tjerë. Kërkohen prova dhe mjete që grupi ka përdorur për të kryer veprat penale. Kontrollat në zonat ku jetojnë të dyshuarit kanë nxjerrë rezultatet e para, janë gjetur armë, para, bimë narkotike dhe maskë. Prokuroria, në ndërkohë urdhëron nisjen e sekuestrimit të disa prej pasurive, konfiskohen vetura, të cilat dyshohet të jenë të përfituara nga veprimtaria e fajdëve. Një grup i fajdëve në Prishtinë është vënë në lupën e prokurisë së shtetit dhe policisë së Kosovës. Janë arrestuar 4 persona dhe janë bastisur disa lokacione. Në ndërkohë, prokurori i rastit merr informacionet e tjera të para për realizimin e bastisjeve në zonat e tjera. Hajde, po problem, veç më njoftoni çka të kohë më mboni të informuar. Njoftoj se kanë arritur që të futen në 3 lokacione të tjera që janë subjekt i kontrollit sipas kësaj urdhëresë gjykatës e për të njëjtën çështje penale. Provat e rëndësishme janë mbledhur në operacionin kundër fajdëve në kryeqytet. Në 4 lokacione të bastisura përfshihen një shtëpi, 2 banesa dhe 1 qepaptore, por prokuroria ka zbuluar materiale mjaft interesante. Provat janë grumbulluar në dosjen e timore, e cila nga prokuroria e Prishtinës është dorëzuar gjykatës me kërkesën që të caktohet masa e paraburgimit prej 30 ditësh për të gjithë të pandehurit. Prokuroria ka pranuar një raport njoftues nga Drejtoria kundër krimit të organizuar dhe krimeve të rënda në Prishtinë, lidhur me pretendimet e viktimës se është viktimë e veprës penale të fojdës nga 4 persona të dyshuar për një periudhë të caktuar kohore. Dhe për shkak se afatet e përcaktuara nga të dyshuarit ndaj detyrimeve për viktimin kanë qenë të shkurta, intenziteti i veprimeve hetimore ka qenë shumë i lartë, janë gjetur dhe sekuestruar prova dhe pasuri e specifikuar e cila më pas do t'i nështrohet procedurës gjyqësore për të argumentuar edhe kryerjen e veprës penale, mirë po edhe do të argumentohet se është pasuri e pa justifikuar e fituar me kryerjen e veprës penale dhe do të kërkojmë konfiskimin e saj. Mesin atyre që janë gjetë, ka armë zjarri pa leje, ka substanca narkotike, ka mjete monetare, vetura. A kanë qenë lidhje familjare me zveti, a që që njoftë këta personat e arrestum, 4 për tyre? Nga informacionet që aktualisht i kemi dhe mund t'i ndajmë në këtë fazë të hetimit, 3 nga të pandehurit janë në raporte familjare, ndërsa i pandehuri 4 ka raporte shoqënore me ta, është njohur në rrethana të tjera në jetë dhe kjo është ajo që ne kemi për momentin. Ka marrë para prej njonit për me kthy fajdën të tjetri, a që shka ndohu kjo? Nga provat e grumbulluara deri në këtë fazë të hetimeve, ka kontraktime nga gjithë se cili në raport për këthimin e detyrimeve tek njëri tjetri, ju bëj apel viktimave që mos të hezitojnë dhe pongurim të paraqiten sa më parë që është mundur. Edhe në rastin konkret, nëse ka viktima që kanë qenë viktima të personave që aktualisht janë të pandehur apo të dyshuar në këtë procedurë, unë u bëj thirrje që të paraqiten në polici apo në prokurori dhe të njëjtit do të trajtohen sikur se viktima që është aktualisht duke u trajtuar.